Përshëndetje nga Uskerdi Pasha, jemi sërish në Good Morning Fitness të Report TV. Në puntatën e sotme do realizojmë disa ushtrime për muskulin e bicepsit. Pra për këtë muskulin e përparëm këtu, për gjithë ato që nuk e dinë emërtimin sipas latinishtes. Por unë do të arrij të shpjegoj disa detaje të vogla gjatë realizimit të ushtrimit. Kalojm te ushtrimi i parë. Pra ke Pritchard Curly ose ke Banga Squat-it. Gjithmonë na lind pyetja cila është diferenca ndërmjet realizimit të ushtrimit me duart hapura dhe me duart mbyllura. Normalisht ka një karakteristikë e muskulit bicepsit, kur ne realizojmë realizojmë këtë ushtrimin këtu, pra mënyra standarde e realizimit të ushtrimit, përfshihet kryesisht pjesa e poshtme e muskulit të bicepsit, pra pjesa e poshtme dhe kryesisht pjesa e brendshme. Diferenca kur ne marrim këtë boshtin dhe e realizojmë me duart të mbyllura, përfshihet më së shumti pjesa e jashtme e muskulit të bicepsit, ndërkohë dhe pjesa e poshtme. Atëherë ne realizojmë 3 seri me 12, 15 ose 10 përsëritje. Pozicionohemi mirë në mënyrë të tillë që ushtrimi të jetë sa më i fokusuar, mos kemi pjesëmarrjen e deltoidit, pra muskulin e supit, dhe realizojmë ushtrimin. Kryesisht është një ushtrim ku futet pjesa e poshtme e bicepsit dhe pjesa e brendshme. Realizojmë 12 përsëritje. Normalisht duhet kemi parasysh që pjesa kur ne realizojmë ushtrimin në fazën ekstensive në uljen poshtë duhet të jetë dy fishi i kohës gjatë fazës koncentrike. Edhe në momentin që ne ulim, pra bëjmë fazën ekscentrike, fazën e zgjatjes mbushemi me frymë. Mendi kur kontraktohemi e nxjerrim frymën pra. Mbarojmë ushtrimin e parë me duart hapura. Shplodhemi 1 minutë gjysmë, kalojmë te ushtrimi i dytë me duart mbyllura. Ku qëllimi është pjesa e jashtme e muskulit të bicepsit. Realizojmë ushtrimin, gjithmonë duke pasur parasysh ushtrimi duhet të bëhet në mënyrë, pra tempi realizimit të ushtrimit duhet të jetë i avashtë që ne të arrijmë të përfshijmë atë grup muskul që kemi si qëllim në këtë ushtrim për ta përfshirë. Pra, realizojmë këtë lloj lëvizje. 10 deri në 12 copë. Pra, përsëritje. Të shprehemi në një gjumë profesionale. Atëherë, mbarojmë këto dy ushtrime këtu. Gjithmonë nuk i ndajmë këtij boshti, i realizojmë ushtrimet në këmbë. Pra, me duart hapura, me duart mbyllura. Gjithkush nga ju i lind pyetja se cila është diferenca e këtij ushtrimi në këmbë me ul, me duke realizuar ulur ke makineria. Ose shumë për jush mund të thonë, është i njëjti ushtrim. Pse duhet bëjmë gjithmonë, pse duhet bëjmë njëjtin ushtrim dy herë? Jo, ka një diferencë ndërmjet në këmbë dhe ulur. Diferenca është që kur ne realizojmë ushtrimin këmbë me këtë boshtin këtu, merr më shumë pjesa e mesit, pra pjesa qendrore e muskulit të bicepsit. Pra kjo ushtrimi i parë fokusoi pjesa e poshtme e muskulit të bicepsit afër artikulacionit brylit, kurse në këtë ushtrim me këmbë më së shumti fokusohet pjesa qendrore e muskulit të bicepsit. Pra realizojmë ushtrimin këmbë, gjithmonë duke eliminuar inercinë në mënyrë graduale. Ke pjesa ku ne bëjmë koncentrimin, pra mbledhjen e krahut, nxirret fryma. Ke pjesa ku ne e ulim krahun, mbushemi me frymë. Duhet ka rën kohën e lëvizjes, pra ku ne shtrim krahun, koha duhet jetë dy fishi i gjatë kontraktimit të krahut. Pra, mbarojmë ushtrim me duart hapura, shplodhemi 1 minutë gjysmë, serit janë 5, pra serit janë 3 seri me përsëritje 15, 12, 10. Duke parë parasysh duke bërë një rritje progresive të peshës dhe uljen e përsëritjeve. Kalojmë te ushtrimi i dytë pra në këmbë, ku rrjedhimisht jemi te ushtrimi i katërt, pozicionohemi dhe realizojmë ushtrimin. Pra, ky ushtrim kap më së tepërmi pjesën e jashtme të bicepsit. Pra, kokën e gjatë të muskulit të bicepsit. Pra, kur ne i mbyllim duart dhe e realizojmë ushtrimin këmbë, kapim pjesën e jashtme dhe kryesisht pjesën qendrore të muskulit të bicepsit. Realizojmë këto 4 ushtrime
por duhet kemi parasysh që ashtu sikur sa kam thënë dhe në puntatat e tjera, duhet gëshëtohen, sidomos ku ne punojmë krahat, ushtrimet duhet gëshëtohen edhe me një ushtrim të fundit me një rëndor. Pra marrim një gir në mënyrë të tillë që ushtrimi të jetë gjithë përfshirës në mënyrë të barabartë me krahun. Sërish ulemi te stoli edhe realizojmë ushtrimin. Në momentin që ne do bëjmë këtë lëvizje, pra duke e përcjell girën nga jashtë nesh, më së shumti përfshihet pjesa e brendshme e bicepsit. Edhe ne do realizojmë dy seri duke e sjell girën nga jashtë dhe dy seri të tjera, pra duke e sjell girën nga brenda. Pra momenti që ne bëjmë fazën koncentrike, e sjellim girën nga brenda. Ky lloj rrotullimi nga brenda e girës përfshin më së shumti pjesën e jashtme të muskulit të bicepsit, pra kokën e gjatë. Kalojmë me krahun tjetër, pra bëjmë dy seri nga 12 përsëritje, duke e sjell girën nga jashtë në mënyrë të tillë që të përfshihet pjesa e brendshme dhe të krijohet kjo prerja e bukur ku ne të gjithë e dëshirojmë që të na ta kemi pjesën tonë të muskulit të bicepsit. Pra, realizojmë dy seri nga 12 përsëritje në mënyrë të tillë, pra duke rrotulluar girën nga jashtë. Pasi kemi realizuar dy seri nga 12 përsëritje me një kohë të shkurtër prej 45 sekondash nga seria në seri, kalojmë në rrotullimin e girës nga brenda në mënyrë të tillë që të përfshihet pjesa e jashtme e muskulit të bicepsit. Realizojmë 10 deri në 12 përsëritje. Gjithmonë duhet kemi parasysh frymarrjen. Pra momentin që bëjmë fazën ekstensive zgjatje, mbushemi me frymë, momentin që bëjmë koncentrimin e nxjerrim frymën pra. Pra ky ishte edhe ushtrimi i fundit për muskulin e bicepsit. Pra realizuam ushtrimet të bosht të banga duke shpjeguar se kush përfshihet, realizuam ushtrimet në këmbë me boshtin, duke treguar diferencën ndërmjet ushtrimit parë ulur dhe ushtrimit dytë në këmbë, duke realizuar dhe ushtrimin e pestë, le të themi, me gir, në mënyrë të tillë që pjesa e ushtrimit, pra në seancën e sotme, bicepsi tjetë i gjithë përfshirës dhe në mënyrë të barabartë me të dyja krahat. Gjithmonë do ju këshilloj kur të bëni stërvitjen e krahëve, ushtrimi i fundit ose i parafundit të realizohet me një rëndor, në mënyrë të tillë që krahat i kemi në ti kemi simetrik, ashtu si krahun e djathtë dhe krahun e majtë, pa truajmë simetrinë. Faleminderit për vëmendjen e kushtuar, uroj të kemi një informacion të saktë, shikohemi në puntatën e radhës. Mirupafshim.